Zonja dhe zotrin e të fitoj shfaqa për para jush, Gentian Zenela, Julian Deda, Erman Mamaqi, Albano Bogdomo. Një duar të mire të fort. Kjo është atmosfera në Crystal Center. Do zgjedhim çiftin e Maldiveve. Do shkojmë jo, do shkojmë të tërë çift Maldive. Nuk e ka dëgjuar njëri nga këta që brashojnë televizor. A u them diçka për sepse për ju që na ndiqni përveç ekranit, Turi bën një komunikim me sallën para se të fillojë spektakli, që flet me publikun etj etj dhe i integron atë në botën e Big Brother. Dil në temë, dil në temë. Ka shumë atyre më butmat me. Po dhe këto e dinë se ishin këtu. Dil në temë, dil në temë. Dhe i thot publikut, duar trokisni, jepni një të fortë, jepni një, jo aktorët janë atje kanë emocione, jemi duar trokitje. Të gjithë duar të vjen përveç ti zotris këtu. Jo, jo, duar trokitje. Po je. Nuk e ke ditur. Vini. Me në skenë. Normal. Të gjithë si që jeni një duar trokitje të fort. Për të një duar trokitje, lutem. Ju, Albano. Albano, tregoj pak dashuri, tregoj pak dashuri zotrin. Vetëm ai. Më falë më burë se nuk kam parë me këtë zotrin dhe njëherë për shumë, herë në funi që tha turi, shiko, edhe një më të fort, bëri një gjithë që thash, okej, ta shi duhet të kërë kërë a bëri shumë. Albano dhe Juli keni një mision shumë të rëndësishëm. Ju lutem të regoj një pak dashuri zotris. Ti? Ta dashurim zotrin, po është edhe i bandë të poshtë. Po e nësë të problem, të regoj një pak dashuri. Një për qafim të ngrom. Oke, ti falisim. U këte, si thush, satisfakcion për e le Albanos. Dakor, ja e sa të rrisjes, Albano për qafoj zotrin. Vje, ti të skjer Albano, zotria unë bush me dashuri, e mi gata për të kujtuar emisionit. Si gje, mre? Ahmet, ka e mre Ahmet! Juli, për qëndro. Juli, për qëndro.